Të ardhurat të rriten duke mbledhur taksat tek ata që nuk paguajnë dhe jo duke rritur barën fiskale të bizneseve të rregullta. Duke kërkuar këtë në tryezën e thirrur nga opozita, përfaqësues të biznesit parashtruan vërejtjet e tyre për paketën fiskale dhe ato çfarë sugjerojnë për shëndoshjen e ekonomisë. Dhe kjo sipas tyre nuk vjen me rrugën më të shkurtër dhe më të pamenduar nga ana e qeverisë, rritjen e taksave. Që të ketë objektive për uljen e informalitetit, jo të ketë objektiv për rritjen e taksave. Dhe kur të kemi konsumuar plotësisht skemën e administrimit, sistemin e administrimit, le të mendojmë edhe për ndonjë rritje taksave, nuk është ai çudi e madhe. Ekonomia shqiptare me pothuaj 50% evazion fiskal i ka potencialet për sëmësim. Kredia prej Fondit Monetar Ndërkombëtar dhe Bankës Botërore, me kushte të ashpra fiskale mos pranohet. Heqjen e ndarjes së kategorive biznesi madh, biznesi vogël, mbështetur në xhiron prej 8 milion lekësh për efekt tatimi mbi fitimin. Kërkojmë ruajtjen e tatim fitimit prej 10% për gjithë sektorët e biznesit që punojnë në kushtet e konkurrencës lirë. Kërkojmë zbatimin e tatim fitimit prej 15% ose më shumë për bizneset e sektorëve që punojnë në kushtet e tregjeve të mbyllura, pra të rregulluara me licenca, koncesione e tjera. Tatimi i të ardhurave mbi 13% të shtrihet mbi pagat me më shumë se 5 milion lekë në muaj. Por ajo që do të gjykoja unë që duhet të kryej qeveria, çfarë ka vendosur për sa i përket paketës fiskale, ta kishe bërë në vitin 2015. Ankesat vijnë dhe nga sektorët e turizmit, ndërtimit dhe transporteve. Vëmë re që ke taksa e karburantit ka një rritje nga 70 lek, 170 lek, e cila kjo sjellë probleme të mëdha në përgjithësi, në prodhim dhe në shërbim. Këtë paket përfshihen problemet që kanë të bëjnë me kontrollin fiskal në sektorin e ndërtimit, që duhen bërë në bazë të ligjit kontabilitetit dhe jo në bazë të çmimeve të referencave të tjera. Një nga mbështetjet kryesore të programit të qeverisë ishte ulja e TVSH-s për gjysmimin e saj në 10%. U njoftuam që kjo ulje nuk do bëhet me argumentat që FMN-ja nuk ka rënë dakord. Sigurisht nuk kemi ndonjë informacion për buxhetin e promocionit të ministrisë, por ju siguroj që duhet rritet 11 herë për të arritur buxhetin e Maqedonisë, që është një vend me një gjysmë liçeni dhe me një popullsi shumë herë më të vogël se ne. Ish ministri i financave Ridvan Boder riktheu në vëmendje ish presidentin amerikan Reagan, kur tha se qeverit janë problemi dhe sipas tij me këtë paketë fiskale qeveria Rama po kthehet në një problem serioz për ekonominë shqiptare. Dhe kjo paketë, këto ligje që kanë sjell, janë absolutisht presion për më shumë informalitet, për më shumë korrupsion, për më shumë pandershmëri, për më shumë padrejtësi në treg. Do të agravojë situatën. Kryetari i opozitës tha se qeveria po e përdor parlamentin për të disaten herë si një noter të rëndomt, këtë herë për të firmosur një katastrofë. Rritja borxhit, rritja deficitit, rritja taksave, pagesat që futen në mënyrë të drejtpërdrejtë apo të fshehtë për çdo shqiptar nga xhepi i tyre, si karburanti apo taksa pronës. Çfarë propozon buxheti? Ka vende të reja pune? S'ka vende të reja pune. Ka rrugë të reja? Asnjë kilometër. Asnjë metër rrugë të re. Ka shkolla të reja? Asnjë shkollë të re. Që kjo të mos ndodh, Basha u premtoi bizneseve se demokratët do të këmbgulin që zëri tyre të dëgjohet nga majoranca në kuvend.